Dhimbja dhe skamja në familjet e shqiptarve ende qëndron këmbëkryq. E tillë është situata në familjen Prenga në Sanxhak të Kurbinit. Vera Prenga është kryefamiliarja e cila prej 3 vitesh është në kërkim të një strehe, pasi banesa u shkëtrua nga tërmeti, duke e lënë atë dhe 3 fëmijët e mitur në qell të hapur. Kur ju kanë thënë se do të ndërtohet banesa re? Nuk e di. Akoma, kina shko, kina pyte, në ka thënë do vrylojnë, janë 250, dhe më thënë, 2500 banesat të fillojnë. Kanë atë një më tanë kanë filluar, kurse këni akoma s'kanë ardhë. Mes dhimbjes për rritjen e 3 fëmijëve të saj, 35 vjeçarja apelon për ndihmë, pasi me një përkrahje ekonomike, gruaja duhet të ushqejë veten dhe fëmijët. Tardhë, asnjë tardhë s'kam, është një përkrahje se marrë, ishim i lekë. Edhe bonus e marrë për ikonatit, a i s'dele akoma si gjën s'dele. Bashkëshorti i saj ndroi jetë 6 muaj më parë nga një sëmundje e rëndë, duke ja vështirësuar edhe më shumë barën për rritjen e 3 vajzave të mitura. Kan thënë se do vi të shikojmë, kanë ardhur, kanë parë, e kanë filmuar gjithë, e kanë bërë letra të këtë pushimje. Ka thënë kur vi rradha, të vi në rradhën e ju për vishë. Sa vështirë ka qenë për ju, duke qenë se ju keni 3 vajza? Katër anëtarët e kësaj familje jetojnë në një shtëpi me qira pas një kusht minimal për jetesë, duke paguar 5.000 lek, pasi të ardhurat janë 8 minimale sa për të mbajtur frymën gjallë.